rasënë të nëgjetorit të themelimit, formimit të batalionit special të forësëve të armatosëra, një përshëndes. Shëndet, bashkë, doja ministrë! Sot është një moment i rëndësishëm për forcën toksore dhe në mënyrë veçantë për batalionin e forcave speciale. 18 vjet më parë u firmos vendimi për krijimin e këtij batalioni, që me shpejtësi u shndrua në një nga njësitë më elitare dhe më të përfaqësuara të forcave tona të armatosura. Keni qenë pranishëm në operacionet përbashkëta me aleatët tanë strategjik që në javët e para të krijimit. Për 6 muaj ju patrulluat, kufirin verilindor shqiptar dhe vut jetën tuaj në rrezik për shqiptarët që jetonin në të dyja anët e kufirit. Dhe ai pagëzim në zjarr gjatë luftës Kosovës ju ngriti lart, si moralisht, ashtu dhe profesionalisht. Ushtarak të këtij batalioni ju bashkuan koalicionit drejtuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundër regjimit terrorist Taliban në Afganistan, që në vitin e largët 2002. Së bashku me vëllezërit tuaj Binja Komando, keni stabilizuar dhe kthyer në normalitet qytetin iraken të Mosulit, duke marrë falënderime dhe përgëzime nga aleatët tanë, sidomos ata amerikanë. Keni ngritur flamurin shqiptar në misionin e Bashkimit Evropian në Çad. Keni mbështetur strukturat e policisë së shtetit për vendosjen e rendit kushtetues në shumë zona dhe ngjarje të turbullta të fillim të viteve 2000. Por, keni vepruar me vendosmëri, edhe në kuadrin e emergjencave civile, e gjithë kjo përpjekje 18 vjeçare, për fat keq, ka pasur dhe heronjt e vetë. Kapiten Feti Vogli, dëshmorja dheut dhe jetën për një botë më të sigurt dhe për një të ardhme për të gjithë, gjithnjë dhe më të mirë. Në kuadrët aleancës më të madhe ushtarake në botë, po përgatitemi çdo ditë për të ruajtur vlerat më të mira të njerëzimit, lirinë, demokracinë dhe drejtat e njeriut. Edhe ju, ushtarët batalionit forcave speciale, shumë shpejt do të përfaqësoni me dinjitet Shqipërinë në një prej misioneve NATO.